Dhe shparë, që pari, ku po më thoje, the që në Kosovë bëhet shumë për Shotën, në Shqipëri nuk bëhet. S'është e vërtetë. Pse? Përpara viteve 90, e para një është ndërtuar vari monumental i Shotës, biles ka qenë edhe një skulpturë, një skulpturë e Kristaq Ramës. Në Kukës. Jo, kjo në Derven. Në Derven. Kjo në Derven, ashtu. Ja, e kemi tek imazhet që do të po, shohim. Po, edhe ashtu. E ka bërë varrin. Janë bërë pulla. Po, janë në pullat. Janë bërë libra. Janë bërë këngë. Monografi. Është bërë, po, është bërë dramë. Po. Është bërë film. Është bërë çmim. Është çmim me emrin e saj, po. Ka emër rrugësh me emrin e saj dhe institucioneve. Domethënë, i është bërë hyzmeti kësaj. Domethënë deri në vitet 90 i është po, bërë hyzmeti. Po, absolutisht për këtë. Unë e kam për pas. Nuk them se tashti tashti s'është bërë asgjë, le të themi. Biles, një herë duke biseduar me një nga këta të bashkisë Krujës, më tha, Gazi tha, nuk është varri i Shotës atje, nuk është Shota atje. Ajo ka ngelur si memorial, po pse i thashë, ku është Shota? Shotën e kemi këtu sipër në, e kemi këtu në, po, kjo është skulptura e Kristaq Ramës. Shumë e mirë është vepra. Po nuk e di, a ka qenë këtu në Derven a diku tjetër, nuk e di, këtu s'e kam pa. Unë besoj që ka qenë në Kukës kjo vepër. Unë nuk e kam parë këtu, po, po e thashë se vetëm aty mund të rrinte. Nëse. Shumë vepër e mirë duket. Po. Shumë më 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 e mira, domethënë skulpturë që është bërë. Sidomos edhe për gruan. Po, për të.